krijuar disa nga njerëzit e tyre brenda komuniteteve dhe rrjeteve tona islamike. Zhvillohet në Tiranë konferenca antiterrorizmit, Rama bashkëjetesa vetare thesar që duhet ruajtur, Ardina jep alarmin ISIS po fut njerëzit e tij në rajon kujdes me të kthyerit nga lufta. Tresteniku ndevol konsiderohet si porta që klandestinët nga Siria dhe Iraku përdorin për të kaluar përmes Shqipërisë. Banorët flasin për rrugën që ndjekin refugjatët. Në masat e reptat policisë dhe të mësuesve, 37.000 maturantë u nënshtruan testit të parë. Pyetjet e gjuhës së huaj konsiderohen të lehta, nuk ka të penalizuar. Dorëzohet në parlamentin grek nisma për përgjysmimin e tarifave për lejet e qëndrimit, përfitojnë edhe emigrantët shqiptar. Drafti u propozua nga qeveria pas presionit të BE-s. Arrestohen 22 persona në Itali për trafik droge, mes tyre edhe 3 shqiptar. Kanabisi ushqirej tifozëve të Milanit, pas pak me Albakepin për të folur mbi hetimin. Shikues nderuar, mirëmbrëma. Ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin. Në Ora News do të vijojmë menjëherë me zhvillimet të kryesorën. Konferencën e zhvilluar në Tiranë me temë luftën kundër terrorizmit, kryeministri Edi Rama ka ritheksuar bashkëjetesën fetare në Shqipëri duke e cilësuar një thesar që duhet ruajtur. Por kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, ka kërkuar më shumë bashkëpunim, pasi sipas tij ISIS po vendos njerëzit e tij në rajon. Ndërkaq princi jordanez ka shprehur bindjen se terrorizmi është një sfidë ideologjike që duhet të luftuar brenda Islamit dhe jo nga jashtë. Bashkëpunimi në luftën ndaj terrorizmit dhe ekstremizmit ka qenë në themel të konferencës takimet e Akabës së zhvilluar në Tiranë, ku mori pjesë princi i Jordanisë, Gazi bin Muhamed. Në fjalën e tij, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama nënvizoi rëndësinë e bashkëjetesës mes komuniteteve fetare në Shqipëri, madje duke e konsideruar një thesar që duhet ruajtur. Toleranca fetare është një thesar i vërtet që siç ka thënë edhe Papa Francesco, është një vëllazëri. Por gjithashtu ne jemi të vetëdijshëm që kjo është një thesar që duhet ta mbrojmë, por në të njëjtën kohë edhe të trajtojmë nevojën që kemi në lidhje me brezat e ardhshëm, në mënyrë që ata të jenë të ndërgjegjshëm për këtë thesar fantastik që kemi. Ndërsa kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, ka folur me shifra mbi hetimet që po zhvillohen ndaj mbështetësve, ndërsa dha alarmin për financime që sipas tij po bëhen me paratë e terrorizmit në Kosovë dhe Shqipëri. Në Siri ka akoma 59 kosovar me burra dhe 49 gra dhe 59 fëmijë që lindin atje me një prind kosovar, kështu që janë 40 prej tyre. Pra, në Kosovë janë kthyer 23 burra, 7 gra, 3 fëmijë. Dhe kanë krijuar disa nga njerëzit e tyre brenda komuniteteve dhe rrjeteve tona islamike në Kosovë, në Shqipëri dhe në vende të tjera. Kryeministri i Bullgarisë ka nënvizuar rëndësinë e bashkëpunimit në luftën ndaj këtij fenomeni. Edhe Myftinia edhe Peshkopi janë pranë njëri tjetrit, sepse ne jemi këtu që të jetojmë së bashku në paqe. Nëse ne vazhdojmë të punojmë kështu, terrorizmi nuk mundet që ta mbjellë farën e vet. Në konferencën e zhvilluar në Tiranë ishte parashikuar të merrte pjesë edhe mbreti Abdullah i Jordanisë, por zhvillimet e brendshme në këtë shtet kanë bërë që në vend të tij të mbërrinte princi, i cili solli në vëmendje respektin ndaj komuniteteve fetare në vendin e tij. Në Jordaninë kemi një histori të gjatë të shquar për sa i përket harmonisë fetare. Ne kemi zhvilluar shumë nisma me Kombet e Bashkuara pikërisht në kuadër të harmonisë. Sfida është ideologjike dhe është brenda islamizmit. Nuk mund të zgjidhet duke aplikuar zgjidhje nga jashtë. Gjatë diskutimeve u nënvizuar rëndësia e një bashkëpunimi të plotë mes të gjitha vendeve, ndërsa një rëndësi e veçantë u kërkua të kushtohet edhe rehabilitimit të personave që kthehen nga lufta në shtetet e tyre. Ndërkaq që po nga konferenca rajonale kundër ekstremizmit të dhunshëm që u mbajtë në kryeqytet, zëvendës ministrja e Brendshme Romina Kuko tha se prioritet mbetet kthimi i shqiptarëve që ndodhen në zonat e luftës në Siri dhe në Irak. Ajo shtoi se Shqipëria e ka forcuar bashkëpunimin me agjensi ndërkombëtare si CIA apo edhe FBI. Kthimi i shtetasve shqiptar që kanë mbetur në zonat e luftës në Siri dhe Irak mbetet një prioritet e autoriteteve shqiptare. Zëvendësministrja e Brendshme Romina Kuko
deklaroi këtë fakt në konferencën rajonale kundër ekstremizmit të dhunshëm që po mbahet në Tiranë. Ajo shtoi se nëse vërtetoi se shtetasit shqiptar kanë qenë aktiv në luftë, duhet të ndëshkohen sipas ligjit të ndryshuar shqiptar, që parashikon jo më pak se 15 vite burg. Ajo tha se prioritet mbetet riintegrimi në shoqërinë shqiptare i të kthyer nga lufta, pasi atje ndodhen me 10 gra dhe fëmijë të xhihadistëve shqiptar, ku theksoi dhe bashkëpunimin me CIA apo FBI-n. Ne kemi forcuar bashkëpunimin me partnerët strategjik të Shtetet Bashkuara, si FBI dhe CIA, me strukturat homologe të vendeve të rajonit e Europës, me misionet policore pranë policisë së shtetit, ICTAP, PAMEKA dhe zyrat rajonale të sigurisë e ambasadave të akredituara në Republikën e Shqipërisë për monitorimin e territorit të Republikës së Shqipërisë, të individëve shtetas të huaj dhe të huaj të dyshuar për përfshirje në konfliktin armatosur jashtë vendit apo individ potencialisht të rrezikshëm për sigurinë kombëtare. Sipas saj, antiterrori po mban në survejim të kthyerit nga këto vende, të cilët mbajnë profil të ulët dhe nuk shprehen për përjetime në Siri dhe Irak, ndërsa prioritet për këtë vit mbetet parandalimi, zbulimi dhe goditja e çdo veprimtarie kriminale me sfond terrorist. Nga viti 2013 në vazhdim, në Siri kanë mbetur fëmijët e gratë e 10 personave nga Shqipëria, Kosova e Maqedonia, të cilët kishin shkuar në frontin e luftës bashkë me familjet, pas vrasjes së këtyre personave në luftime me forcat e regjimit sirian. Gratë dhe fëmijët kanë mbetur në kampe, ku shfrytëzohen për mjekimin e të plagosurve. Tresteniku në Devol është një prej fshatrave kufitar me Greqinë që po përdoren si port të hyrëse klandestinëve nga lindja që përdorin në Shqipëri në rrugën drejt të vendeve të Bashkimit Evropian. Banorët atje flasin për gjurmë refugjatësh, por theksojnë se ata kanë filluar ta shmangin fshatin për shkak të kontrolleve të shtuara të policisë. Të paktën 92 klandestinë mësohet se kanë hyrë në vendin tonë nga qarku i Korçës përgjatë periudhës prill-maj, ndaj policia ka forcuar masat në rrugë. Gjithashtu, Agjencia Europiane për mbrojtjen e kufive Frontex do të vendos 45 efektiv të saj në kufirin shqiptaro-grek. Tresteniku, një fshat kufitar me Greqinë në Devol, është kthyer në një prej portave të hyrjes në Shqipëri të klandestinëve nga lindja në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Të paktën 92 emigrantë rezultojnë që kanë hyrë nga qarku i Korçës për periudhën prill-maj, ndërsa 106 në total janë kapur nga policia vetëm në 10 ditët e fundit. Afërsia prej vetëm 4 kilometër nga kufiri dhe terreni e ka kthyer këtë zonë në rrugë të klandestinëve krahas vërnikut në ekstremin tjetër. Banorët thonë se klandestinët e shmangin zonën e banuar përmes kodrave që e rrethojnë, zona në të cilat policia ushtron kontrollet çdo ditë. Ne s'kemi parë me tu bafsha, s'kemi parë. Në fshat thonë se nuk ka hyrë asnjëherë asnjë klandestin dhe në rast se do ta bënin, ata thonë se nuk do t'u hapnin derën pasi kanë frikë. Kam frikë se po sa njëjë të trinja mirë ty njëmë se po i huaj se që njësa. Vjen policia, vjen tash ishte policia. Synimi i klandestinëve është Shkodra në tentativë për të kapërcyer kufirin e gjelbër me malin e zi dhe më pas për të vijuar drejt vendeve të BE-s. Për të parandaluar trafikimin e tyre, policia e Korçës ka ngritur në akset nacionale post blloqe me shërbim 24 orë. Masat janë forcuar edhe në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, ndërsa për të mbyllur rrugën e re të klandestinëve në kufirin mes Shqipërisë e Greqisë, do të vendosen 45 efektiv të Agjencisë Europiane të Kufimeve Frontex. Partia Socialiste po tenton të marrë konsensusin e Lëvizjes Socialiste për integrim përsa i përket të ndryshimeve në ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve për shkak të afateve të ngritjes së institucioneve të reja të drejtësisë. Majoranca kërkon që për 2 vite t'i rikthehet e drejta KLD-së dhe prokurorisë për emërimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve të rinj. PD mungoi në diskutimin e projektit, ndërsa Nasip Naço i LSI-s u shpreh kundër. Partia Demokratike mungoi në Komisionin e Ligjeve, ndërsa LSI doli kundër ndryshimeve ligjore që japin fuqi Këshillit të Lartë të Drejtësisë dhe prokurores së përkohshme Arta Marku për të emëruar gjyqtarët dhe prokurorët e rinj në kushtet kur KLG dhe KLP ende nuk janë ngritur. Pra nuk mund pranoj në emër të kësaj reforme, të kthehemi përsi 180 gradë mbrapa, të kthehemi te këta antarë të Këshillit të Lartë të Drejtësisë apo edhe te prokurori i përgjithshëm, i përkohshëm, që sollën për 2 muaj dhe po vazhdon me muaj dhe me vite, që të bëjë emërimin vetëm prokurori i përgjithshëm, sepse nuk mund të flasim për Këshillin e Prokurorisë, ka qenë inekzistent.
Partia Socialiste me mbështetjen e misioneve të Euralius dhe Opdat propozoi që për 2 vite emërimet e magjistratëve t'i bëj KLD dhe prokurori i përgjithshëm. Do të ndiqet një parim i meritës së studentëve apo kandidatëve magjistrat në emërimin që do të bëj Këshilli i Lartë i Drejtësisë, ky aktuali që është. Jemi përpara kësaj situate. Kështu që kjo që një nga arsyet që ne e propozuam nismën. Ky ndryshim ligjor kërkon 84 vota në parlament dhe socialistët nuk i kanë votat për të kaluar. Partia Demokratike është kundër dhe nuk merr pjesë në komisione për shkak të çështjes Xhafaj, ndërsa Partia Socialiste do të tentoj konsensusin e LSI-s dhe e ka shtyr miratimin e ligjit nen për nen. E vetmja zgjidhje është ndërhyrja tek ligji i statusit të gjyqtarëve dhe të prokurorëve, konkretisht në nenin 160 dhe nenin 170. A duhet patjetër vota opozitës? Sigurisht që duhet, sepse është një ligj organik dhe për të kaluar këto 2 ndryshime kërkon 84 vota. LSI dhe Partia Socialiste në Komisionin e Ligjeve ranë dakord që Shkolla e Magjistraturës mund të pranojë deri në 50 studentë të rinj në muajin shtator. Rreth 37.000 maturantë në të gjithë vendin zhvilluan sot provimin e gjuhës së huaj. Testimi për mbarvajtjen e të cilit u angazhuan administrator dhe efektiv policie dhe zgjati 2 orë e gjysmë, ndërsa pas përfundimit maturantët decidsuan atë si jo të vështirë. Ndryshe nga vitet e tjera, këtë vit provimi nuk u parapri nga publikimi i tezës në rrjetet sociale. Kam pak stres, po ndjehem shumë mirë. Mes emocioneve, rreth 37.000 maturantë në të gjithë vendin testuan të hënën njohurit në provimin e gjuhës së huaj. Provimi që u zhvillua në 206 gjimnaze nisi në orën 10 dhe me po kaq emocione e kanë shoqëruar testimin e parë dhe familjarët e maturantëve, të cilët qëndruan për rreth 2 orë gjysmë te dera e shkollës deri në përfundim. Kam një emocion të paparë tani. Administratorët ishin ata që u kujdesën për mbarvajtjen e provimit, që në disa shkolla u zhvillua vetëm në klasa e në disa të tjera në ambiente më të mëdha, si palestrat apo korridoret. Administratorët që janë këtu janë të zgjedhur me anë të një shorti nga drejtoria arsimore. Brenda shkollës në orën 10 që fillon provimi, gjithë personeli i shkollës largohet dhe nuk ka asnjë të shkollës. E merr në dorë shkollën përgjegjësi i provimit dhe përfaqësuesi i Ministrisë së Arsimit. Sa administrator? Janë 43 administratorë. Do të garantojnë mbarvajtjen e gjithë. Mbarvajtjen e këtij procesi, janë dhe 9 përgjegjës akati, janë dhe 10 sekretues. Ndërsa jashtë ambienteve të shkollës qëndruan në dispozicion edhe efektivët e policisë, që në rang vendi ishin 560 punonjës. Nga ana e policisë së shtetit janë marrë në ruajtje Agjencia Kombëtare e Provimit dhe qendrat e kontrollit të provimeve, në të cilat ka punonjës policie me 24 orë. Pas përfundimit, vetë maturantët e vlerësuan si jo të vështirë testin. Mesatar, nuk ishte as i vështirë as i lehtë, por ishte shumë mirë për nivelin B1. Pate emocione? Uf, po, si çdo provim normalisht. Shumë i lehtë. I lehtë për ty? Arriti të bëj që të gjitha? Po. Çfarë mendon se mund të marrësh? 10. Si provimi i parë sigurisht që kishim emocione, po ikën gjatë rrugës. Shumë i thjeshtë. Në radhët e maturantëve kishte nga ata që thanë se nuk kanë pasur komunikim gjatë testit, por të tjerë e mohuan këtë gjë, ndërsa administratorët garantuan se provimi është zhvilluar konform rregullores. Patet mundësi të komunikonit me njëri tjetrin në klasë gjatë zhvillimit të provimit? Jo, absolutisht, çdo procedurë u zbatua, ishte çdo gjë në rregull, secili pa fletën e vet. Jo, s'po fjalë. As telefona, as një telefonat i kam lënë larg se diçka do bëj tani pa telefonit, flas me mamin me babin. Që mësuesi nuk ushtruan një kontroll shumë të rreptë tek nxënësit. Po patën mundësi dhe po e bën. Jo shumica, por disa prej tyre. Maturantët pritet të njihen me rezultatet brenda 10 ditësh, ndërsa provimi i radhës do të jetë ai i gjuhës shqipe dhe letërsisë, që do të zhvillohet në datën 8 qershor. Ndërsa Kryeministri Edi Rama pritet të zbulojë tarifën e re të lëvizjes në rrugën e Kombit për kuksianët, në pikën e pagesës po punohet për ngritjen e sistemit të ri pas shkatrimit të qëpsoi në protestën e 31 marsit. Aktualisht punohet për rrjetin elektrik dhe atë elektronik, ndërsa vendosja e kabinave duket se do të kërkojë edhe pak kohë. Por përballë raportimeve se qeveria është drejt përmbylljes së negociatave me koncesionarin, banorët të zgjedhurit lokal dhe grupet e interesit në Kukës kanë rikonfirmuar qëndrimin se janë kundër çdo pagese, ndaj bëjnë thirrje qeverisë që të mos i provokojë sërish.
Në rrugën e Kombit po punohet për rivendosjen e terminaleve të pagesës. Punëtorë e inxhinierë janë përqendruar në riparimin e lidhjeve elektrike dhe elektronike, të dëmtuara plotësisht gjatë protestës së 31 marsit. Pikat e pagesës po shtohen, ndërsa për rivendosjen e kabinave duket se do duhet edhe disa kohë, siç thonë jashtëkamerave punonjësit pranë terminalit. Datën dhe as vlerën e pagesës nuk e konfirmon asnjë prej palëve, por ajo që është bërë e qartë është se aty do të rikthehet trau i pagesës. Ajo pritet të prezantohet nga kryeministri Edi Rama, i cili premtoi ulje për banorët e Kukësit, por këta të fundit nuk kanë ndryshuar mendim. Ata janë kundër pagesës. Ne na takon fal asnjëherë direkt. Nëse edhe e lehtë në qoftë, niveli jonë ekonomik nuk e përballon atë. Në Bashkinë dhe Këshillin Bashkiak të Kukësit thonë se nuk kanë asnjë informacion zyrtar mbi tarifën e re apo datën kur do të nisë aplikimi. Arif Rexhmati, kryetari i PD-s në Kukës, njëherë është kryetari i këshilltarëve të djathtë të vënë në krye të organizimeve kundër tarifës, i kërkon kryeministrit Edi Rama të mos provokojë sërish Kukësin, pasi përgjigjja sipas tij do të ishte e pakëndshme. Jemi të vendosur që taksa në rrugën e Kombit nuk do pranohet, i bëjmë thirrje kryeministit të mos gabojë për statutin me Kukësin, sepse përgjigjja nuk do jetë e këndshme. Qëndrimin kundër çdo tarife e ruan edhe shoqata Biznesi për Biznesin, ku kryetari Sokol Kolgjini flet për mungesë të konsultave serioze mes qeverisë dhe komunitetit. Do të bëhet konsulta me publikun, me komunitetin, që në fakt me djenin tonë të nuk janë bërë. Prej 31 marsit, kur pikat e pagesës u dogjën gjatë protestës së kuksianëve në rrugën e Kombit, lëvizet pa pagesë. Për këtë protestë, gjykata e apelit la në burg 4 protestues, ndërsa për njërin prej tyre ka ndryshuar masa e sigurisë në arrest shtëpie disa ditë më parë për arsye shëndetësore. Tirana ka ndryshuar shumë nga era e fundit që isha këtu. Kështu është shprehur Rita Ora gjatë një takimi që pati me kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj përpara se të interpretonte këngët e saj më të njohura në sheshin Skënderbej. Kryebashkiaku Veliaj dha këngëtares shqiptare Chelsin e Tiranës, duke e cilësuar atë si një imazh frymëzues për brezin e ri. Këngëtarja shqiptare me famë ndërkombëtare Rita Ora dhuroi mbrëmjen e të dielës emocione të paharrueshme për mijëra shqiptar, të cilët kishin mbushur si asnjëherë tjetër sheshin Skënderbej për të shijuar hitet e saj. Koncerti filloi me ritmet e muzikës së këngëtares së njohur nga Kosova Kida dhe kulmoi kur në shesh mbërriti Rita Ora. Your Song ishte kënga e parë e Rita Orës që elektrizoi jo vetëm skenën, por gjithë të pranishmit në sheshin Skënderbej, ndërsa spektakli vijoi me të tjera këngë hit të saj. Në repertorin e saj nuk mungoi asnjë surprizë për shqiptarët. Miksimi një prej hiteve më të mira të Rita Orës me një nga vallet më të njohura të trevave shqiptare, asaj të Rrugovës. Ndërkohë, para se të ngjitej në skenën e sheshit Skënderbej, këngëtarja Rita Ora, e shoqëruar nga Jati dhe e motra, u prit në një takim nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj. Ai e falenderoi atë për imazhin që përcjell në botë si përfaqësuese e shqiptarëve dhe frymëzuese e brezit të ri, dhe në shenjë mirënjohje i dhuroi asaj Chelsin e qytetit. You didn't own anything. The party gave you 6 chairs, 6 sets of plates, 6 glasses. Duke i dhënë dikujt Chelsin, i jep të vetme gjë që ti ke. Ne nuk jemi të pasur, por përpiqemi të japim gjithçka që kemi si shenjë respekti dhe shenjë derës së hapur. Prandaj, duke të dhuruar Chelsin e Tiranës, do të thotë se të vlerësojmë shumë. Rita Ora e falenderoi kryetarin e Bashkisë për mikpritjen dhe vlerësoi ndryshimin që po pëson Tirana. I think Tirana's on the way to incredible success and Mendoj se Tirana është në rrugën e saj drejt një suksesi të pabesueshëm. Me fuqinë dhe mundësitë që unë kam, do t'ja bëj të ditur këtë pjesës tjetër të botës. Mendoj se jemi në rrugën e duhur, ka energjinë më të mirë të çdo qyteti në tokë. Nga hera e fundit që isha këtu, padyshim që energjia ka ndryshuar. Ndihesh gjallë, miqësore, e pëlqyer dhe shumë pozitive. Ndihem shumë mirë që jam pjesë e kësaj. Kryebashkiaku Veliaj i bëri edhe një surprizë krejt të veçantë këngëtares Rita Ora, duke i dhuruar një çifteli, të cilën e mbante në zyren e tij, instrumenti muzikor që identifikon trashëgiminë e kulturës tradicionale shqiptare. Thank you. Kryeministri i Bullgarisë Bojko Borisov, i cili zhvilloi një vizitë zyrtare në Shqipëri, deklaroi se 2 ose 3 vende janë skeptike për hapjen e negociatave të Shqipërisë, por shtoi se vendi ynë e meriton hapjen e negociatave në qershor. Shqipëria i meriton hapjen e negociatave në qershor, ndërkohë që 2-3 vende janë skeptike. Deklarata është bërë nga kryeministri i Bullgarisë Bojko Borisov, vendi i cili mban presidencën e radhës së BE-s,
Gjatë një konferencë të përbashkët që pati me kryeministrin shqiptar Edi Rama, Ballkani Perëndimor është tema më e vështirë që mund të zgjidhet. Nëse një fqinj është keq, të gjithë bëhen keq. 2 ose 3 vende janë skeptike, por shumica e vendeve europiane mendojnë se edhe pse me kusht, Shqipërisë duhet i jepet një datë për negociatat. Duhet të bindim vendet që na kanë mbetur deri në fund të qershorit. Ballkani mund të bëhet një vend më i mirë për të jetuar. Rama vlerësoi marrëdhëniet me Bullgarinë si të shkëlqyera, duke përmendur këtu miratimin e ligjit për pakicat kombëtare. Kemi diskutuar për mundësinë e mbështetjes nga Bullgaria në kuadër të përgatitjes negociatave nga një pamje teknike. E shikojmë me admirim faktin që Bullgaria nga një vend që ishte në fund në thithjen e fondeve të Bashkimit Evropian, sot është një vend që jep një shembull të shkëlqyer për këtë dhe së fundi kemi pasur mundësinë të diskutojmë edhe për gjithë procesin e vështirë, por patjetër transformues dhe domosdoshëm të reformave. Kryeministri Rama theksoi gjithashtu se Shqipëria pret një lajm të mirë në fund të qershorit, ndërsa i dorëzoi homologut bullgar medaljen e mirënjohjes për lobimin që ka bërë për Shqipërinë. Deputetët e majorancës dhe të opozitës kanë debatuar ashpër në Komisionin e Medias, ku ishte parashikuar seanca dëgjimore me gazetarin Bledi Kasmi. Opozita ka akuzuar se ushtrua dhunë ndaj protestuesve në datë 26 maj përpara Ministrisë së Brendshme. Ndërkaq, majoranca ka sjellë në vëmendje 4 protestuesit e vrarë më datë 21 janar të 2011 përpara kryeministrisë. Seanca dëgjimore me gazetarin Blendi Kasmi në Komisionin Parlamentar të Medias është kthyer një betejë akuzash mes deputetëve të majorancës dhe opozitës. Demokratët janë shprehur se policia ka dënuar Kasmin në protestën e 26 majit para Ministrisë së Brendshme, ndërsa socialistët kanë sjellë në vëmendje 21 janarin ku u vran 4 protestues. 21 janar ju e dini që qeveria asaj kohe Sali Berisha shpalli fuqist 4 gazetarë. Fjalorin që u përdor ndaj kolegëve të opozitës duke quajtur vrasës. Vrasësit i gjenin tjetër drejtim, nuk janë tek opozita. Vrasësit i keni pasur midis jush. Më fash në kohë kur redaktori i RD-s Bledi Kasmi ka dhënë dëshminë e tij para Komisionit të Medias për dhunën në protestën e opozitës. Duke u përgjigjur deputetëve të PS-s, ai u shpreh se nuk ka goditur asnjë efektiv dhe se për të kuptuar të gjithë ngjarjen duhet të shihen të gjitha pamjet dhe jo vetëm një sekuencë. Nuk ishte shumë zgjidhje të tjera përveç se të vetë mbrohej. Dhe nuk e di sepse shkopi i Gomës, shkopi i hekur, më përzgjodhi vetëm mua. Ka ardhur drejtori i përgjithshëm i policisë, ka thënë që shkopi i Gomës nuk shkakton çarje në kokë. Deputetët e opozitës do të depozitojnë në kuvend një draft të rezolut për dhunën ndaj gazetarëve. Vokshi bëri thirrje edhe majorancës që të bashkohet me opozitën në këtë nismë. Oficeri Amerikan në rolin e shefit të zyrës rajonale të sigurimit në ambasadën amerikane në Tiranë, në mbarim të misionit mori një medalje dekorimi nga Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj. Zyrtari amerikan në fjalën e tij vlerësoi bashkëpunimin me palën shqiptare. Në përfundim të misionit si shefi zyrës rajonale të sigurimit në ambasadën amerikane, oficeri Jan Hiemstra u dekorua nga Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj. Ministri vlerësoi bashkëpunimin dhe asistencën ofruar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për vendin tonë. Dëshiroj të vlerësoj bashkëpunimin shumë të mirë që ne kemi në fushën e sigurisë ndërmjet vendit tonë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, veçanërisht asistencën mjaft të vyer që Shtetet e Bashkuara të Amerikës japin ndaj agjencive të sigurisë në vend dhe veçanërisht policisë së shtetit në shumë fushë. Ju sot po e përmbyllni këtë detyrë duke lënë pas një kontribut të spikatur në mbështetje të policisë së shtetit në luftën kundër terrorizmit, krimit organizuar dhe trafiqeve të kalishme. Jam shumë i sigurt që djali i zëvendës ambasadorit, shohë medaljen do të jetë shumë i bindur për të qenë pjesë e policisë. Zyrtari amerikan deklaroi se eksperienca në Shqipëri ka qenë shumë e mirë, si në aspektin profesional dhe në ato personal, kurse zëvendës ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në detyrë, Ryan Roberts, tha se shembulli i oficerit Hiemstra ishte frymëzues për djalin e tij 13 vjeçar, për të cilin tha se do të ishte i nderuar nëse kur të rritej do të bëjë oficer si ai.
Kam një djalë 13 vjeç. Disa vjet më parë ai më tha se donte të bëhej pilot ushtarak kur të rritej. Kur ajo takon Jan për herë të parë, u mahnit që Jan kishte drejtuar helikopter në ushtrinë e Shteteve të Bashkuara. Së fundmi, djali im ka vendosur që do të bëhet oficer policie. Ai gjithashtu është shumë i zhgënuar që puna ime është e mërzitshëm, kurse puna e Jan është shumë më i mirë. Drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, Arti Veliu, falenderoi oficerin amerikan për bashkëpunimin në luftën kundër krimit të organizuar, terrorizmit dhe trafikut të paligjshëm. Në Godolesht të Elbasanit, banorët vendosin që përmes festës së qershisë dhe dashurisë të ngrinin problematikën që i shqetëson. Për ta, mungesa e infrastrukturës i dëmton prodhimet e tyre, edhe sidomos atë të qershisë, për cilën zona njihet për një prodhim cilësor. Në Godolesht të Elbasanit, festën e qershisë e lidhen me dashurinë. Po për te i festës, kultivuesit e qershisë ngritën shqetësime, mungesa ndihmës së specialistëve dhe infrastruktura e dëmtuar, thanë se i dëmtojnë më së shumti. Masalime ku marma, tajtu, në në Barcedonë, se gjithë e nërë të qëtëm shaj nuk të tënde, në dhe rrugë, dhe e bëjmë asëgjazma. Fshati është një nga prodhuesit më të mëdhenj të qershisë në rangë republike, ndaj promovimi produktit bio ishte qëllimi kryesor i festës. Kam besim, ashtu që kemi marrë çdo nisëm për festa të tilla, traditë janë bërtashme. Një popull që mbahet në udhëhe dhe me qeshinë. Do thotë amëlsirë dhe ndyrë. Zyrtarët e Bashkisë të Pranishëm thanë se vitin e ardhshëm do të promovojnë më mirë resurset dhe prodhimet e zonës. Ne shpallëm datën 3 si festën e qershisë së Godoleshtit dhe dashurisë. Shumica e vendeve që njihen për prodhimin e qershive kanë ngritur pothuajse të njëjtin shqetësim, mungesën e tregjeve dhe të infrastrukturës së duhur për të marrë mbrapsht mundin e tyre. Emigrantët shqiptar të cilët kanë leje qëndrimi në Greqi do të paguajnë më pak herën tjetër që do të kryejnë procedurën e rinovimit në rast se amendamenti i propozuar së fundin parlamentin grek do të marrë edhe dritën jeshile gjatë të javës së ardhshme. Ky propozim është dërguar në sallën legjislative pas një sër paralajmërimesh që kanë ardhur në drejtim të Athinës nga Komisioni Evropian. Në parlamentin grek është depozituar këto ditë një amendament për uljen e tarifave të lejeve të qëndrimit. Amendamenti që pritet votohet javën e ardhshme redukton në mënyrë të ndjeshme tarifat për një sër lejesh qëndrimi, duke favorizuar një numër mjaft të madh emigrantësh. Bëhet fjalë për lejet e nxjerra sipas udhëzimeve evropiane, për të cilat emigrantët në Greqi paguajnë shumë më tepër sesa në vendet e tjera të Unionit. Këto janë leja e rezidentit afatgjat, leja unike, karta blu, leja e qëndrimit për bashkim familjar, për studime dhe për kërkime shkencore. Lejet europiane do të unifikohen dhe pagesa do të jetë 150 euro. Qeveria greke paraqiti amendamentin pas paralajmërimeve nga Komisioni Evropian se Greqia do të mund të penalizojë për shkak se aplikon tarifa shumë të larta për lejet e qëndrimit europiane. Në arsyetimin që shoqëron tekstin e amendamentit, thuhet ndër të tjera se konsiderohet se shuma 400 euro për lejen e rezidentit afatgjat, si dhe shumat që variojnë midis 150 dhe 450 euro për nxjerrjen lejes unike, kartës blu dhe lejet e qëndrimit për bashkim familjar, studime apo kërkime, nuk respektojnë parimin e reciprocitetit dhe përbëjnë pengesë për ushtrimin e të drejtave përkatëse nga shtetasit e vendeve të treta. Ndërkaq mbeten të pandryshuara tarifat për lejet kombëtare. Ndër këto leje përfshihen ajo 10 vjeçare, leja për arsye të jashtëzakonshme dhe leja e qëndrimit të brezit të dytë. 22 persona mes të cilve edhe 3 shqiptar janë vënë nën pranga në akuzën e trafikut të lëndëve narkotike në Itali. Rjeti kishte përqendruar aktivitetin e tij tek tifozët e Milanit duke përdorur një nga liderët e tifozerisë së kësaj skuadre. Për të mësuar më shumë mbi procesin hetimor do të kemi tani një lidhje direkte me kolegen ton Alba Kepi në Itali. Alba, të përshëndes, si ka qenë kjo skemë e çuditshme e shpërndarjes së lëndëve narkotike?
Përshëndetje Gjoj, me thënë të drejtën, kjo ka qenë një hetim i nisur para 2 vitesh në mars të vitit 2016 pasi është arrestuar një trafikant droge i cili ka mundur të zbuloj se kjo sasi droge që trafikohej në Itali vinte nga Shqipëria, kalonte përmes Spanjës, kalonte përmes vendeve të Amerikës Latine dhe gjitha magazinohej në Milano. Edhe magazinohej në një lagje të njohur të Milanos, Sesto San Giovanni, e cila është dhe qendra e tifozerisë ultras të Milanos. Pra pas 2 vitesh hetim, pas rreth 140 telefona celular të vënë në përgjim, pas qindra bisedash telefonike të regjistruara dhe 5 përgjime ambientale, policia italiane ka mundur të shkatërrojë këtë trafik droge duke shkatruar një band italo-shqiptare. Janë 22 urdhër arrestimesh, ndër të cilët janë 3 shqiptar, 18 italianë dhe 1 shtetas rumun. Ajo çka vjet re nga ky operacion i policisë italiane është se sasia e drogës ishte mjaft e madhe dhe përfitimet që ky lloj trafiku ishte rreth miliona euro. Vetëm gjatë një sekuestrimi të policisë italiane, sasia e drogës si tek kësaj bande rreth $500,000 euro për përfitim. Ishte ndarë në 2 grupe trafikantësh, nga një rani që grupi trafikantëve shqiptar, nga ana tjetër grupi trafikantëve italian. Sipas policisë italiane, këto 2 grupe nuk ndovëpronin mes tyre, por kishin një pikë referimi i cili ishte Luca Luci, i cili është kreu i bandës i tifozerisë ultras të Milanos. Por në këtë trafik droge ishte përfshirë dhe tjetër personazh i njohur i qytetit të Milanos, i cili është kreu i vigjilancës së tifozerisë së Interit, i cili dhe ai dyshohet pra se është përfshirë në të trafik droge. Edhe pse operacioni është mbyllur, prokuroria e Milanos ka informuar se hetimet vazhdojnë pasi janë rreth 46 persona të tjerë të përfshirë në këtë trafik droge të vënë në hetim, por që vazhdojmë pra të zbardhet për të zbardhur ato çka kanë qenë lidhjet e këtij grupi trafikant në Shqipëri, në Spanjë, por dhe në vendet e Amerikës Latine. Ajo çka për të theksuar është se droga hynte në territorin italian përmes portit kalabrez Gioia Tauro. E qartë, ndërkohë, cili ka qenë roli shqiptarëve në këtë organizatë të strukturuar kriminale, Alba, nëse ka informacion dhe origjina e drogës, cila ka qenë? Me thënë të drejtën, marijuana trafikohej nga Shqipëria, por trafikohej shumë dhe kokainë dhe hashash që vinte nga Spanja dhe nga vendet e Amerikës Latine. Grupi i shqiptarëve ishte grupi i furnizuesit kryesor i drogës. Droga mbërrinte në Milano, nga Milano shpërndahej në tregjet e drogës, madje duhet të nënvizuar dhe deklarata e fortë që bëri prokuroria e çështjes, e cila tha se qyteti i Milanos është verifikuar, vërtetuar si një nga sheshet më të mëdha të trafikut të lëndës narkotike nga Italia dhe vendeve të Europës veriore. Pra ajo çka duhet të thënë se është grupi shqiptarëve ishin furnizuesit kryesor të trafikut të drogës. Por fakti se janë bën arrest vetëm 3 persona, vetëm 3 shqiptar, do të thotë se hetimet ende vazhdojnë dhe ndoshta do të shtrihen dhe në territorin shqiptar. Asi grupi shqiptarëve vepronte, ishte mjaft aktiv, sidomos në territorin shqiptar, dhe kishin pika referimi lidhje me grupin e trafikantëve italian. E qartë, Alba, të falenderoj për këtë lidhje direkte, të nderuar shikues, ndërkaq ne rikthehemi edicionit informativ, kthehemi me zhvillimet nga vendi. Minatorët kanë paralajmëruar se do të zhvillojnë një protestë pa afat përpara kryeministrisë për të kërkuar miratimin sa më parë të statusit për minatorët. Punojësit e Nën Tokës do të protestojnë të mërkurën në orën 10 përpara kryeministrisë dhe protesta e tyre mund të jetë pa afat nëse nuk marrin një reagim nga qeveria. Ata kërkojnë miratimin sa më parë të statusit të minatorit dhe i bëjnë thirrje gjithë kësaj kategorie të bashkohen në këtë kauzë. Ne do kërkojmë miratimin automatikisht të statusit të minatorit nga qeveria, se ka shkuar deri në qeveri dhe qeveria e ka bllokuar. Me sa jemi të informuar. Nuk e dihet përfunimi i protestës, pasi edhe mund të zgjatet deri në sensibilizimin e qeverisë, deri në miratimin e statusit përfundimtar të minatorëve. Njëri prej hartuesve të draft ligjit për statusin e minatorit shprehet se ata i kanë dorëzuar propozimet e tyre në Ministrinë e Energjisë dhe Industrisë, por tashmë ka mbetur peng për efektet që do të ketë në buxhet. Kush ka punuar 10 vjet e gjys nën tokë, ka 25 vjet pune të siguruara
edhe 55 vjeç mosh, përfiton direkt statusin e punojësit me njeve nën tokë. Nga statusi i minatorit, pritet të përfitojnë rreth 6.000 minatorë, të cilët tashmë kanë dalë në pension dhe marrin 16 deri 17.000 lekë, ndërkohë që vuajnë nga një sër sëmundjesh profesionale.